Arseni Valzoni, kaq bukur jeni veshur me këto veshje të disa personazheve që uni kanë parë, më duket në disa filma, po nuk i mbaj më të mirë. Do më shpjegoni ju, do më thoni ju me radhë çfarë keni veshur dhe çfarë personazhesh jeni. Harova fare të përshëndes ata që na ndjekin se filluam emisionin. Përshëndetje, mirë se vini në programin ton me Ketin. Unë nuk kam folur asnjëherë, nuk kam biseduar asnjëherë. Hajde shpejt, shpejt, hajde rrugëmi. Shpejt, shpejt, shpejt. Hajde prezantojmë kush jeni. Sa vjet jeni, çfarë keni veshur? Hapuni kështu që na shikojnë të gjithë ata në ekran. Largo, ti je? Hapu kështu, hapu kështu. Hapu, hapu edhe ti, largo, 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 se do të thras një nga një, largo. Ti je, kush je ti? Emili. Çu Emili, sa vjeç je Emili? 5. 5 vjeç. Kthuam ndaj nga kamera. Po ky fustan, këtë fustanin tënd se ku e kam parë unë Emili? Kush e ka veshur? Po Elsa. Elsa në filmin? Po. Si e ka titullin ai filmi? Fro? Frozen, ti je si Elsa, bukur. Tjetër, po ti, kush je ti, si e ke emrin? Just Irsa. Irsa është, më duket, 5 vjeç, 6 vjeç? Po, 6 vjeç. 6 vjeç. Si e veshur ti, Irsa? Si Jasmina. Prit dil një çik, largoni ju, hapuni, hapuni, se do dilni me radhë. Prit të të shikojmë, bëj një lëvizje baleti, kështu që të të shikojmë. Asa, bukur. Do bësh balerin kur të rritesh? Po. Mendon që po. Tjetër, prezentoni me radhë. Hajde, po ti, kush je ti? Djora. Djora je në jetë, po çfarë personazhi është me këtë fustanin tënd? Ka ndonjë personazh? Rapunzeli. Rapunzel, prit, ti këto përpara? Po gëshetin ku e ke ti Rapunzel? Po nuk kam gëshet. Sot se kemi gëshetin, një tjetër. Po. Hajde ti. Po ti. Barbie. Ti je Barbie. Tjetër, hajde prezantohu dhe ti, si e ke emrin dhe çfarë personazhi vesh këtë fustanin tënd të bukur? Si e ke emrin? Kam emrin Amra. Amra, sa vjeç je ti Amra? 5. Këtë fustani, ku e kemi parë? Kemi parë në ndonjë tradhë, në ndonjë personazh? Kush e vesh këtë? Ti e ke këtu? Ti e vesh. E vesh vetëm ti. Po. Okej? Okay? Vetëm ti. Më pëlqen. Largo, largo, të vi një shoqe tjetër. Hajde ti, kush ka veshur një fustan të ndonjë personazhi prallë? Më duket se je Borbardha. Po eja më i Borbardha, eja. Si e ke emrin? Lea. Këtu as e kishe Borbardha. Lea, sa vjeç je ti? 6. 6 vjeç. Të pëlqen shumë pralla e Borbardhës? Po. Prandaj e ke veshur këtë fustan? Si përfundon pralla e Borbardhës? E mban mend ti? Si përfundon? Do të thënë Borbardha hëngri atë mollën që i dha shtriga, po pastaj çfarë ndodhi? Se mbaj mend aq. Çfarë ndodhi me Borbardhën? Raposht. Raposht. Raposht dhe Dhe pastaj u helmua. U helmua, po pastaj çfarë ndodhi kur Raposht dhe u helmua? Kush erdhi njëri? Erdhën princi. Edhe çfarë bëri princi? E puthi në ball. E puthi në ball, po, e puthi në ball. Edhe u çua Borbardha. Mirë, do artrokiti edhe për shoqen që të sem bukur dhe të bukur. Ti të keni ndonjë personazh tjetër që ka veshur? Është veshur bukur si nëpër pralla? Hajde ti. Ti e ke emrin? Helia. Helia. Sa vjeç je ti Helia? 6 e gjysmë. 6 e gjysmë. Këtë fustanin tënd të bukur unë e kam parë që e ka veshur në një film. Ajo, si e kishte emrin ajo? Elsa. Elsa. Të pëlqen shumë ai personazh? Po. Shumë bukur. Ecë njëherë si Elsa deri atje ku ishe? Bukur, bukur, bukur. Ja dhe një Elsa. Bukur. Ka dëshirë tjetër të flas apo të prezantohet? Ju nuk u prezantuat, ti je? Kësal kuqja. Ti kësul kuqja çonje? Kjo është kësul kuqja që një ditë kjo kësul kuqja mori një shportë dhe se mbaj mendun se çfarë vuri ajo shporta? Boll. Çfarë? Petulla. Çfarë? Petulla për nënën. Moll, petulla, çfarë? Petulla. Petulla, ta hajmë petulla të që u kujtove? Çfarë mori? Biskota, biskota. Ta hajmë biskota ty, jo? Po. Biskota. Mori biskota? Mirë. Ajo mori... Ta hajmë biskota petullat. Ajo mori biskotat, mori edhe ca petulla dhe ku shkoi? Borbardha? Te kjo, gjyshja. Kjo, sarova, kësul kuqa, te gjyshja. Në pyll. Ecë, ecë, ku që doli atje? Ujku. Edhe qëfar bëri ujku? Po, edhe pas taj vajti ujku që të... E futi në bark. E futi në bark, e pas taj iku, ecë, ecë, vajti ke shpje gjyshes, u bësi gjyshja, tjere, tjere. Dini të gjithë ato prallë, në? Po, si përfundoj, përfundoj bukur mirë? Po. Ti e ta mamë se kësur kuqja, vetëm qëfar i mungon shoqes? Qëfar i mungon në veshje? Vetëm ajo sër kuqër pelerina. I mungon pelerina. Ullu. Edhe kapelja. Edhe ti do prezantohesh, ti e ke emrin? Briana. Briana, sa vjeç je ti Briana?
5 vjeç. Briana, të pëlqen shumë të kërcesh? Po. Po, me këtë fustanin ti je si një? Si një? Flutur. Ku? Si një flotur. Po. Bëj dhe ti njerë si një flotur, si bërë një flotur. Bukur, largo, largo që të duket shoqja. Shumë bukur. Vazhdo, ulu dhe ti nuk je prezentuar. Hajde këtu. Ti e ke emrin? Unë kam emrin Waris. Waris, sa vjeç je Waris? Unë jam 6 vjeçë. 6 vjeç. Të pëlqen shumë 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 të kërcesh? Po. Mirë, je veshur bukur, po unë dua të bësh një rotullim që ta shikoj edhe më bukur veshjen tënde. Dila aty dhe bëj si një balerinë vërtet një rotullim të bukur. Ulu, ulu. Kënaqim me bisedën tonë sot? Sepse asnjëherë nuk kam folur me ju. Tani do vazhdojmë me pjesë të tjera të programit. Do vini përsëri në studio? Po. Do vini. Mirupafshim. Mirupafshim, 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 mirupafshim. Fillojmë me konkursin. Po, do prezantohemi apo jo? Emrin? Leticia. Leticia ka emër shumë të bukur. Leticia është në shkollën, në klasën, do t'i thuash të gjitha këto? Okay. Në shkollën? Çfarë shkolle? Jam në shkollën Gjon Buzuku, në klasën e 8. 8? Dhe lënda që ty të pëlqen më shumë është? Gjua. Gjua, mirë. Do kemi dhe pyetje nga gjua. Do Duart Rokitje, u edhe Duart Rokitje patjetër. Kur prezantohen shoqet dhe shokët, një Duart Rokitje meritojnë. Po, vazhdojmë, ti e ke emrin? Eva. Eva që e ke mbi emrin, që je në klasën, që je në shkollën, do t'i thuash të gjitha këto të prezantohemi? Po. Si e ke mbi emrin? Sula. Në klasën e? 4. Në shkollën e? Hasan Peshtina. Duart Rokitje ju, po prezantimin që bëri shoqja. Ti je? Unë jam David. Davidi që është në klasën, në shkollën. Unë nuk i dija, sepse ti dija e thoja. Do të prezantohesh ti. Në çfarë shkolle je? Unë jam në shkollën Hasan Peshtina dhe në klasën e? Jam në klasën e 3. Në klasën e 3. Ke shikuar si të ruajmë sa mikpritës jemi ne këtu në studio. Në studio janë këta fëmijë që kanë ardhur. Kemi edhe nga ata që na vijnë gjithmonë, kemi edhe të rinj fare. Kjo këtu është Elena, është mikesha më e re e studios tonë. Mirë se ke ardhur. Mirë se ke. Faleminderit. Faleminderit. Pastaj do të shikojmë se çfarë ka sjell Elena sot në emisionin tonë. Atëherë fillojmë. Gati je? Gati je që të pyes e të më përgjigjesh mirë? Po. Fillojmë. Cili është ai objekt me ca si vrima, si pore, që mban ujin? Prit të mendohemi pak. Është një objekt, një send, që ka disa si vrima, si pore, po e mban ujin, jo me kopje. Ti e di dhe vetë, po pa emocion. Qofse ti s'ke emocion, e gjendë dhe vetë. Është kështu që... Pa leje, me leje, pa leje, do të gjesh të? Mos është sungjeri? Po sungjeri është ka. Do të apoje edhe, një edinit, po sungjeri me sungjeri. Vazhdojmë, e besoj që ke emocion, sepse të gjithë mitë e dinë. Këtë janë pyetje shumë të thjeshta. Vazhdojmë. Cila është një urë në Tiran, që është ura në i themi më e famshme, do më thënë, që ka më histori, që është më, mos shikohan dhe, bo stregoni ju atja, është një urë, ka një emër, ura e, mos stregoni, jaja, ura e, në Tiran, është ku shkojmë ande nga urdhëro? Është ura e tabakve. Ura e tabakve, po, ju dhe gati, po që i të gjithë, po, ura e tabakve, po, tani, unë nuk e di, ku e ke shpinë ti dhe a ke kaluar ndo njëherë nga ura e tabakve. E di ku është një ure bukur që shumë e vjetër ka një histori, bëjnë emisione dokumentar, urdhëro, mikrofonin. Unë kam kaluar se ku shkoj në stërvitje kam rrugën të ura të bakve. Dhe ke hypur të ajo ura? Po. A të duket interesante? Po. Me ato gurë? Është shumë e bukur. Është e bukur se është e vjetër dhe ka histori ashtu me gurë. Po. Shtu? Shumë bukur. S'kemi që të themi, kur të mbaroj programi, kaloj njëra ndë nga ura të bakve, sepse është shumë e bukur dhe ne në Tiranë e kemi një vënd shumë të bukur për të parë, për të vizituar, për ty përmbiatur. Vazhdojmë. Tjetër pyetje. Si bën në numrin shumës, me që ty të pëlqen gjua, kur themi shok i ri. Ky është një shok i ri. Numri shumës i kësaj, cili është, jo juve, jo, no, jo me kopë, mos jep një kopë, jo se, ti e gjenë vetë, jo pa leje me leje, jo edhe. Shok i ri, shumës. Shokët. Shokët të? Shokët të ri. E, po shokët të ri, në po, oke, i gjenë trokitje të forta, për mëra, në shumë, se unë e gjeta më shumë, barua me... U qetëson. Edhe djem të rinj. Si? Djem. Djem, po, e kësha fja, oke, edhe djem të rinj. Pa tjetër, anesa mua gjithmonë në korrigjon në gjuhë. Oke, edhe kështu mund tjetë, vazhdojmë.
Je gati ti? Nga se përbëhet një qiri, i diti qirind, që i përdorim se do mos, kur kemi dit lindi është bukur, që i frim qirind, nga se përbëhet? Është një material që kjo materiali ka një emër të veçant dhe... Ta them unë. Jo, ta thuash ti duhet të thoje ato që do thoje. Radhën e ke ti, mirë, edhe ti mund të thuash, po mendoj njërë. Qiriri ka një material, mendoj, pa emocion. Një material që quhet? Në qofë se nuk e gjendot, na je plej që të këthemi mbrapë që ta gjesho që si thua. E gjendot? Nuk e ndi, se po ta di, do ta thoj me njëherë. Si quhet? Quhet... Përbëhet nga fitili dhe paramanga. Si quhet si? Para? Parafila. Parafim. Vazhdojmë. Urdhro? Te kemi ndezur qiri te kisha e laqit. E kuptova. Më bërë një fjali me emrin qiri. Po, unë doja të dija nga se përbëhet qiriri. Ti më tregove që një qirin. Okej, vazhdojmë. Me pyetjen tjetër, 1450 është numër sa shifror? 1450 është numër sa shifror? Gjithë këta nëzësit e mirët matematikës, dorën, sa shifror? 1450, sa shifror? Po ta bëjnë dhe kameramanët, ka gjithë këshu. Ja, shikoj atje, gjithë po ta bëjnë këshu. Sa është kjo? 4 shifror. 4 shifror. Duar të rëpitje për përgjigje dhe një studios. Emrit lëkur, tani përqëndro, pa emocion. Emrit lëkur, do t'i shtojmë disa mbiemra. Për shëmull, bëjmë disa fjali, por mos bëjmë fjali të gjata, emrit lëkur i shtojmë një mbiemrë. Na thuaj disa variante, disa raste. Kemi, për shëmull, kur themi lëkur, e bardhë. Lëkur e bardhë, okej. Një palë sandale me lëkur të bardhë. Tjetër, e bardhë ishte mbi emri. Tjetër, lëkur e... Ti e ke lëkurën e? Njom. E njom, bukur. Edhe ndo një tjetër. E lyër. Lëkur e lyër e tjerë. Gati janë të gjithë edhe në qëfar do thua. Shqipi mikrofonin sepse... Edhe një duhet përgjigjit pa tjetër gjithmonë. Lëkure but. Lëkure but, e tha ajo e një me të tjera. Pra, këta ishin njësa nga mbjemra që i vendosëm fjallës lëkurë. Vazhdojmë. A, kjo është një pytje ka që e vështirë, sa kush do t'a gjej pari, unë nuk e di, qëfar do marri duartë rokitje të më dha. Qëfar laget, është një gjë që laget gjatë tharjes? Qëfar laget gjatë tharjes? Pytje i qëdicë me kjo. Peshqirë. Peshqiri, po! Duar të rëpiti e minituar, e dini dhe juve? E dini dhe ju. Okej. Vazhdoj me ty gati. Botanika, ju në shkollë keni disa lëndë të ndryshme. Një nga këto lëndët është botanika, e cila është një degë e biologjisë që studion, qëfar studion? Bimët. Bimët. Merë nëse bimën e bimëta. Numërit 6, si e në matematikë ti? Ashtu. Nëse, base nuk e shumë mirë, po besoj logaritë në shpiti ti bësh, ose kur të duhet të blesh në një, e bën logaritë. Ndoshta jo. Po? Njënë. Jo, mirë. Numërit 6, nëse i shtojmë 6 dhe e shumëzojmë me 6, shfarë rezultati marim? Do me thënë, numërit 6, nëse i shtojmë dhe 6, e shumëzojmë me 6, qëfar rezultati i marim, sa bëjmë? 22. Duar të rokitje të mrejtua të përgjigje. Qëtësi mos u përgjigjen, sepse kam idejnë që edhe këto e dini, përgjigjen e kësa e dini, përgjigjet janë thjeshta, po problemi është që të përgjigje shpet në kohën e dur, dhe janë përgjigje që vënë, ose pyetje që vënë në lëvizje dhe të rriturit. Cilat janë njësit matëse të kohës? Njësit matëse të kohës? Po? Ora. Po, nuk me aftonë vetëm kaqë. Janë disa, më thuash. Minuta, sekonda. Sekonda, minuta. Shekuj. Tjetër. Viti. Viti, tita. Unë arrita në këtë konfuzion, në qëse është e repar që ju vini në studio, është e repar,
ju mbytën pak emocionet, edhe jeni pak dhe mësa të mësojni, dhe vini dhe erë tjetër. Ti ke dhe një pyetje, pyetja shumë e thjeshtë, me këtë e përfundojmë prej vërteti, disa perime të stinës së pranverës, mitë zakonisht nuk i hanë, nuk nga vinë. Domata, brokla... Si, me zë më të lartë, më të lartë, ke ngrë, okay. Sot perime, për shumë? Domate, kastraveca, lakra. Lakra preshi? Po. Po, dhe këto moderne që jemi mësuar tani vonë. Spinaci. Spinaci ka qenë finoku, që janë këto, një, këto janë i hapi, po, apo... Po. I ha? Po. Okej. Okay. Mbarua me konkursin, shokët me do t'jani në dorë, për ti edhe erë, tjetër kur vinë, sigurisht do t'jenë më pa emocion dhe do të përgjigjen më shpet. Ta shti vazhdojmë me diçka tjetër. Edhe ajo tjetra gjë është që është ai, është një personazh, nuk e di a keni parë në programin ton, që e duan të gjithë, po ai nuk vjen nëse nuk e thrasin fort, fort. Fort, fort. Noli, Noli si gjithmonë vjen me shumë dëshirë apo pa dëshirë ka ardhur sot? Me dëshirë, po unë sot isha pak me punisë. Edhe ja shkela bicikletës, po dish më gjeni? Ha, më zuri polica. Polici, jo polica. E, polici, më zuri polici. Apo ishte polici dhe ti thua polica. Jo, polici, polici, e, ha. Dhe që femra jo. Po, shumë e, edhe, tha, ti shok qytetar, tha, zoti qytetar, tha, pse ecën më keme ka shpeci dhe nuk jenë në korsin e bicikleta dhe. Pse ti ku po eci, Loli, ku eci po, ne po, krimi në bicikleta? Po, vinja këtu më se isha me vonecë. E tjetër, mos e bëj këtë gabim. E, po, më tha polica mua. Ku e te thash, thash unë, aman se më presin kalamajt në studio. Edhe? Ama, ku që ti tha, i thash unë, i Loli kalamajve. Ama, Loli që ke ti tha. Ha. Vrap, sa bëmë më shëpë herë tjetër. Mirë, ta fali, këtë radhë herë tjetër nuk të ta bësh. Tani, çfar ke sjell për fëmijët? A ke sjell ndo një lojë apo ja? Qiko, unë në fillim të për një lojë. Ah, duhet të vegjil apo të mdhejt? Do marrë të vegjil, një një, ajde, një një dy, një një tre, e një një katër. Ajde, edhe, s'ka mos ki me rakun e pikturës. Burin në Elena është pikturë, në ka sjell një pikturë, po... Edhe, e ti, edhe ti, edhe ti, edhe ti, edhe ti, edhe ti. Hajde, si do luajnë tani, si është loja, në është... Burin në rejsh tani, burin në rejsh. Në rjesh, kështu si mua. A, ashtu. Burin në rejsh, aty. Në rjesh, Elena. Qish një. Kështu më Elena, kështu njësh, miremi. Bravo. Kështu shkollon. Tani, bani pak distancë. O, janë qik distancë. Bravo. Qikoni tani, më të gjoni mua, unë të këndoj një këngë, dhe juve të gjoni këngën, dhe bëni duar si bëjunë. Do me thënë, bajni duar drejtë? Shë drejtë. Bravo. Peshi të bëj një provë, kënga është kjo. Shikoni duar dhe mija, digjoni dhe bëni si bëjunë duar. Tre, kam një lopë të kuqe, me bishte gjatë, ja mjellim qumshin, ja bëj më gjalpë. Duar të rëfitje juve, edhe juve duar të rëfitje. Shumë e bukur, Loli, pak më kështu, sepse duhet të të shojnë edhe ata që po të ndjekin nga shpita, ashtu, kamera ja, është aty, gati. Atëhere, po kini kujdes më të bëni gabime, po bëni gabime juve shikoni edhe qeshti, po qeshti me të mala, ma po bëni gabime. Pra, hajë, fillon. E bëjmë dhe njëherë? Hajë. Kam një lopë të kuqe, me bishte gjatë, ja mjelim qumshin, ja bëj me gjalpë, bravo. Tani, fillon loja, tre, hova. Kam një lopë të kuqe, me bishte gjatë. Jo, duhet të gjatë kështu. Se lopa, gjatë duhet të kështu. Po nga një lopa edhe mund të atëshoj bishtin ashtu su bëqa me të pak, edhe njerë, edhe njerë. Kam një lopë të kuqe, me bishte gjatë, jam je lim qumshin. Jo, jo, Elena, jo kështu. Se kështu jam je lim qumshin. Këta shikoni ju. Pra, jam je lim qumshin, ja bëj me gjalpë, ka bërë një viç të vogël. A i të vogël që dhët? Ka bërë një viç të vogël, me yllë në balë. Në balë? Pse balën këtu e ka? Ka bërë një viç të vogël, me yllë në balë, kërkon të pijë. Që si e bërë një? Kërkon të pi, bravo, po juve mirë. Ka bërë një viç të vogër, me yllë në balë, kërkon të pije. Po të pi këshumër. Atere,
Tani kjo është kënga, kur ta mësoni mirë, do ta bëni më mirë. Tani do ta bëjmë me xhiro të shpejtë se Chaplini. 3, 4. Kam një lopë të kuqe, me bishë gjatë, jam një limqumshi, ja për me gjalpë. Ka bërë një bishë të vogë, me yllë dhe balë, kërkon të pije, kërkon të hajë. Duar të rëgjitje! Ullu një në vërëvën të shpitë. Mirë, do ulemi, do ulemi. Edhe të më dhejtë nga të vërëvën, po të bëjmë. Do ulemi dhe tjetër. Nuk e lua. Tjetër, qëfar kemi, Loli, qëfar njësim? Tani, do t'ju bëjnë një pyetje. Ua, jo. Jo, ty, a këtyre pyetje, për shemëll, këto të mdhaja dhe vejlit. Qëfar kanë qenë të të bëjnë kur të rriten? Kur të rriten? Këtë unë ja t'japi mikrofonin. Ti do bëhesh? Ka ishe është të bëhem një prezentuese ose aktore kur të rritem. Prezentuese ose aktore! Mishel, qëfar do bëhesh ti? Ta shiko, ajde që unje. Ej, shikojmë ne dhe, ej, shkojmë ne dhe këshu si prezentuese. Shkojmë shumë. O, Loli, të dëgjojmë dhe disa fëmi se... Shkojmë. Disa fëmi nga kjo Ana. Ti qëfar do bëhesh? Aktor. Aktor? Aktor! Ja një aktor tjetër. Ti qëfar do bëhesh? Doktoresh kafshësh. Veterinare, se i përqenë shumë kafshët. Po. Ke në një qenë në një matëse në shpinë do një? Jo. Jo, po do marë, nuk ta merë mami, ja? Nuk me lë babi. Babi si do. Babi si do? Pse si do babi bënë rëmujë? Mili, qënë do bëjt ajo? Veterinare, si i thonë? Veterinare. Bravo! Po ti qatë duar, mesur e dim, a me do bëtë doktoresh, shumë a këtë në gjithmonë, po? Po së për doktoresh e kam sigur gazetare. Gazetare, është e sigur, po. Gazetare. Ullu, edhe ti gazetare. Shiko, në një emision tjetër, një program tjetër, do marim në intervjist të dy motre vla, sepse ata do nga të regojnë shumë nga aktiviteti që bëjnë janë në radio, punojnë në radio. Ti që do bësh kur të rritesh edhe ca. E, kur kam qeni vogël unë, kam menduar, dhe gjoni mua, që të bësha tjo afe me muzik, dhe gjoni. Muzika. Si ju i vogële dhe unë kisha dëshira dhe ujta i provova, por asnjërë nuk arriva. Thash të bëhem një shofer dhe se prisha të rezin, po elash se nuk duroja erë në keqje të benzines. Nuk u bëra shofer. Thash të bëhem brëngos edhe drypin si bandami, po kërhon nga grush në parë, më shkuan qyrat ke tavani. Thash të bëhem guzhinjer, një zanat që ka lezet, se mëson po edhe ha, të bëhet barë ku zanë ka cek. Po dhe këtë e lash për gjysëm, një zanat që t'lovë të shumë, dhe ka zana me të nxere, qinda lugë dhe pirojnë. Në fakta që su bëra, po dëshira ti kam prap. Nuk bëra jo se s'desha, po në mësime isha tap. Nuk bëra jo se s'desha, po në mësime isha tap. Po të javë një duat rokitje, po ti do të tuash që nuk është mirë të jesh tap me mësime, sepse nuk bëhesh asë një gjithë dhe është shumë keqë kusë bëhesh. E, po asho i lasë për gjithë në gjithë, unë bëja, u bërë klonë. U bërë klonë, shumë mirë bërë që u bërë klonë, sepse zbavit fëmijët, po këta fëmijët janë në studio dhe ata që po në ndjekin, me siguri që janë zënës të mirë që mësojnë, studiojnë që më vonë të ndjekin ato pasionet, dëshirat e tyre. Ndo njëri do bëhet edhe klonë si Loli, po edhe klonët sot i dua me shkollë të lartë, Loli. Si me shkollë të lartë, që të vijë nga kati 10, po, që të jupi në shkollë të lartë. Falem dhe. Barove me fëmijët sot? Yeah! Do t'i themi miru pafshim, Loli? Miru pafshim! Miru pafshim! Miru pafshim, ja të kje valitin e të dhe. Miru pafshim, miru pafshim! Dhe tani do të vazhdojmë me diçka tjetër. Shikoni sa nga e kam zbukuruar studion fëmijët e qëndrës kulturore të fëmijëve të Tiranës, qëndrës kombëtare të fëmijëve, dhe konkretisht është rrethi i skenografisë, kostumografisë. Unë ju falenderoj që keni ardhur, se gjithmonë të shokiruar nga zysh se gjina një duat përfitje. Keni qenë verë të tjera në studio, por unë nuk e kam parë të një studion të zbukuruar me kaq shumë punime që keni bërë, do më thëmë punime të tipit të skenografisë apo jo. Sergjina, mirë se ke ardhur. Mirë si u gjeta të gjithëva. Çfarë ka ndodhur, do flasim dhe vetë fëmijët, po disa kohë që jemi parë. Kjo është një temë e lirë,
në cilën unë zgjodha që t'i leja fëmijët të lirë kësaj radhe, të zgjidhin se çfarë donin të bënin. To kanë bërë art craft dhe janë skenografi, kuptohet, por që i kanë ndërtuar në maket. Në maket. Ndihmon edhe si tip arkitekture, sepse edhe në arkitekturë e njëjta gjë bëhet dhe unë dua që fëmijët të aplikojnë me këto punimet, sepse ndihmon për të ardhmen. Për të ardhmen ku ndonjëri nga këta do të bëjë skenograf apo ose do bëjë kostumograf ose çfarë? Arkitekt. Arkitekt. Mirë, para se të fillojmë të gjitha të shpjegojmë çfarë kemi bërë, un kam një djalë të vogël këtu, po që është vllai i ti, si e ke emrin ti? Dion. Si? Dion. Dion. Vllai Dionit është ky këtu që e ka emrin? Deni. Deni, mirë po. Deni, sot ka ditë lindjen dhe mbush, sa vjeç mbush ti Deni? 6. 6. Do t'i këndojmë atë këngën e bukur që këndojmë ne kur ka ditë lindjen njëri? 1, 2, 3. Shumurime për ty, shumurime për ty, shumurime. Do kishim këtu një qiri tani një tortë dhe do t'i frynim. Si do t'i frynish? Bëj një, fryj kot. Duke thënë një dëshirë. Mirë. Atëre, kush do filloj të shpjegoj nga ju se çfarë ka paraqitur, kush Zyrshërzina tha bëni diçka? Un po shikoj atë, kush e ka bërë gjithë atë skenografi atje? Si ka bërë një qytet më vete. Një qytet më vete ke për ti. Atje shtëpia ëndrave. Jam 13 vjeç, punimi ishte në art craft me temë të lirë dhe kjo këtë punim unë kam quajtur shtëpia e ëndrave të mia, sepse me të vërtet është një shtëpi e vërtet, pasi ka të gjitha, ka shtëpinë private, ka këndin e lërave të fëmijëve, ka fermën, të cilën unë kam quajtur fermë me stil modern, kam bërë ujë në të cilën unë i kam vendosur dhe mjelmat, edhe pse në realitet mjelmat jetojnë në liqen, nuk jetojnë në ujvar, pse jo në imaginatën të... Ndo një herë, deri sa koha po kalon, inteligenca artificiale po afron, mund të kemi dhe mjelma që rinë? Rinë, ku do rinë ato mjelmat e tua? Në ujvar. Në ujvar, po që ndruan do të ato, po e mbajtë në ekuilibrin, sa ato mund bjen, bjen mjelmat, po s'ka gjë. Po, tjetër çfarë ka aty? Më duket se jeti me një dy shoqe aty, Gresi me dy shoqe. Këto janë shoqet e mia, kam vendosur, domethënë, këto janë kukullat e mia të fëmijërisë ku un luaja shpesh me këto dhe pse jo kam dashur që ti vendosja në punimin tim në shtëpinë e ëndrave të mia. Po. Mirë, ato janë kukullat e tua, po në rolin konkret ato mund të jesh ti me shoqet. Po. Duke bërë tash e theme, duke pirë kafe. Edhe fëmijët tuaj që po luajnë. Duke luajtur fëmijët atje, po. Kjo është vërtet Zyrshërzina një shtëpi ëndrash, ëh? Sa mirë të kishim një shtëpi të tillë me obore, me të gjitha edhe kuajt atje, edhe me ujvara, me lule. Ju pëlqen juve që zotron edhe ku mbizotron edhe natyra, zhilbërimi natyra, pas edhe në fëmijëve po ju mungon. Nuk ka dhaj shumë zhilbërim në këtë kohë. Dhe unë kam dashur që kam vënë re, domethënë që tek të gjitha punimet ka zhilbërim. Pra, fëmijët kanë zgjedhur të bëjnë diçka vetë, por në çdo punim të tyre ka gjelbrim, që domethënë ata ishte, e duan. Për mua ishte një formë mesazhi i përcjell, domethënë në këtë mënyrë. Shtëpi të tilla duhet të dish një gjë, shtëpi të tilla kushtojnë shumë. Dhe për këtë ti që do bëhesh prezantuese në teatrë, duhet të punosh shumë. Apo nuk i dihet? Nuk i tjetë, pse jo mund të bëhem edhe skenografe, kostumografe, edhe aktore, pse Gresi jo, e ka me shumë pasion këtë pjesë, se shikoj që punon me shumë dëshirë. Punon me shumë pasion dhe gjithë fëmijët. Është një lidhje midis tyre. Pse jo mund të ndërtoj skenën në të cilën unë do të aktroj, mund të veshën të cilën unë e kam krijuar vetë dhe të aktorën mbi skenën dhe me veshën që unë e kam krijuar për veten. Pra të treja për mua janë shumë të dashura dhe nuk mund t'i ndaj dot. Vërtet, është një ambient fantastik për të jetuar. Faleminderit. Punimin tjetër kush do ta prezantoj? Hm? Hajde ti. Merë mikrofonit. Çfarë ke bërë ti këtu pa ta shikojmë? Unë quhem Dioni Meta, kam bërë një garazh makinash. Dion, Dioni garazh makinash, secili ka bërë atë që ka dëshirë që ti si duket ke pasion makinat? Po. Dhe ke vënë re ndoshta në Tiranë ose në shtëpinë ku je ti të mungon garazhi makinës ose ka mungesa? Po. E kuptova. Dhe si është ky garazh yt? Tani ti shtëpin e ke në pallat apo e ke në shtëpi private? Flas për këtë shtëpin ku i ke bërë garazhin. Në pallat. Në pallat. Ha, si bëjmë të garazhin e këtu? Unë kam marrë disa të lajo dhe i kam bërë me një ngjyrë të zezë që i kanë të gjitha garazhet. Po. Edhe janë disa ngjitse që vijnë këtu. Po. Që më duken si vafer mua ato. Po. Mhm. Edhe disa dy makina. Këtu është dy makina do kesh?
Po. Kur të rritesh ti, që çfarë do bësh ti, se mora veshëm, çfarë do bësh kur të rritesh? Aktor ose skenograf. Me aktor, a një makinë do ta marrësh duke qenë aktor dhe një si skenograf do kesh dy makina në garazh, po? Pastaj, çfarë kemi afër garazhit? Kemi një park lojrash, një rreshkice, një kolovarse. E kuptoj. Dhe prap pra, gjelbrim. Ideja jote po, se Gjina do që të ketë... Prap gjelbrim. Prap gjelbrim. Po. Pra do të kesh dhe garazhin, aty kur rin makinat, po pran të jetë edhe gjelbrimi, jo vetëm garazh. Shtu? Vazhdojmë me një pun tjetër, një prezantim tjetër. Po. Kjo është puna jote. Kjo është puna jote. Kjo më kujton pak Walt Disney, janë ato... Po. Disney? World. Leticia ka bërë kështjellën e Barbit. Kjo është kështjella e Barbit. Këtu ka jetuar apo jeton Barbie. Po. Po paska gjithë të kështjellë. Po kush të ka frymzuar ti për këtë gjë? Tani unë nga ka kështjella të princeshave janë frymzuar dhe thash të heqim princesha dhe të futem unë në vend atyre. Të do të pëlqente të ishe princesh? Sigurisht që po. Po pse çfarë të mire kanë princesha? Çfarë pëlqen ti? Po këto janë të gjitha princesha. Kanë të mira. Çfarë kanë? Të gjitha të mirat i kanë. Mirë, kjo është një temë që do ta diskutojmë një herë tjetër, sepse në fakt, nga informacionet që kemi dhe me kohët moderne që po jetojmë, edhe princeshat kanë problemet e tyre. Kështu që një herë tjetër do ta bëjmë dhe temë këtë në diskutim dhe do të kemë dhe ty të ftuar. Të shohim se çfarë të mira kanë dhe çfarë nuk kanë të mira. Kjo është puna jote. Ne me çfarë materialesh e ke bërë? Çfarë janë këto? Karton. Me kartoni kam punuar, pastaj kam marrë një letër kështu glitter. Gazeta. Ba? Letra janë bështë të gjithë kartonat. I kemi pikturuar, kemi vendosur në përvente, kemi pikturuar silikonin. E kuptoj. Sa kohë të kam marrë kjo punë? Kemi punuar gati 2 muaj këtë. 2 muaj, brënda 2 muajve janë bërë gjithë të punime. Okej, okay, mirë, kjo është puna jote. Puna, do më thëmë, shpia e Barbit, shtu, që ty do të përqente shumë të ishe ti një Barbi. Ba. Dhe mirë, unë të uroj dhe të them bukur e ke bërë. Vazhdojmë me një prezantim tjetër pune, kush ka bërë një... Qfar është prapë shtëpi? Ti ke bërë shtëpin. Qa shtëpi është kjo? Unë kam këta. Po që duhet e shpegosh, mere. Qfar ke bërë ti aty? Kjo është kula e Rapanzit, ku ajo ka jetuar për 18 vite të jetës saj. Dhe përveç kësaj, kam bërë dhe një shtëpi në fshat, që është aty poshtë. Ajo shtëpia aty? Jo, është kjo është poshtë. Aty poshtë, a, po. Kjo është shtëpia në fshat që ke bërë ti. Dhe breshtat i kanë ndërtuar me... Me qëfar? Me pjesën a rëzgëshë. Breshtat në arë e tjerë, okej. Okay. Lëvosh gënë arës. Po këtu kjo është e Rapunzel, po. Pra jeni frimzuar nga personaje prallash. Si që shikoni prap ka gjithbërim ku do në të dyja punët e mija, përse i ka gjithbërim dhe bari është bar natural dhe jo artificial. Po. Unë quaj maj si Duka, jam 9 vjeç edhe unë kam ndërtuar një shtëpi fshati. Po. Edhe ajo është të gjitha këto ndërtimet janë në fshat. I pas keni shumë qef shtëpit e fshatit, me sa duket jetoni në përpallate, aty nuk keni shumë qef se nuk e di pse s'keni qef të rini, doni, apo ti keni dhe nga një shtëpi në fshat edhe nga një shtëpi në pallat. Po, na e shpjegosi si e ke bërë? Unë kam bërë një shtëpi që i kam bërë me shkopa, me dërasa, po? Kam bërë pem, kam bërë një... Kolovajse, lishajse, po. Kam bërë lule e shumë gjërat të tjera. Erik. Shestani. Erik, ti do bësh skenograf, apo thjesht tani? Violincelist. Qarë do bësh? Violincelist. A, ti i luan dhe në instrument, edhe në violincel. Po. O, sa bukur. Ok. Ndërko, ke dhe shije, ke dhe prirje për të qënë skenograf, ose dhe pak kostumograf. Po. Qarë ke bërë, në e shpego? Është lokal. Janë tipe lokale është lokal, të vogla. Apo shpirë fshatin, na shpjego tani që të di të hymë të pim një kate. Kur ne punonim, po. Kur ne punonim në klas, ideja e Erikut ishte një lokal. Një lokal. I vogël, po në fshat. Një lokal i vogël në fshat. Kur shkojmë në qendrën e fshatit, zakonisht lokalet janë në qendrën e fshatit, po. Mund të shkojmë të pim kafe atje. Po, me çfarë materialesh e ke bërë? Me dërasa. Me ato shkopita kulores. Po. Bukur. Dhe ngjyra. Edhe barë, gjelbërim, oke, okay, po për shtypje që të gjithë të shpiti kanë për në fshatë. Edhe pema, pema, pa tjetër. Lidhja e bukur me natyrën është gjë shumë e rëndësishme që fëmijët ta kenë të edukojnë, që tani tjetër, një prezantim pune tjetër. Jepja mikrofonin shoqjes, çfarë ke bërë ti? Unë jam Ersila Shkoza, jam 12 vjeç dhe kam bërë një shtëpi private. Në çfarë shkolle je ti? Gjumbuzuku. Ku jeton ti në fakt? Në shtëpi private apo në shtëpi jo private? Domethënë jo private. Jo private. Po. Me të tjerë, me komshit. Po. E do dojtë kishe një shtëpi private. Na e shpego si e mendon ti shtëpinë tënde private? Po, private këtu. Hajde kjo, shko afro dhe na i trego. Si do dojtë ti të kishe një shtëpi?
No, doja të kisha një shtëpi private me disa kafsh, qeni, dhelpra. Kush, dhelpra? Po. Shtëpi me dhelpër, shtëpi private me dhelpër. Por e ka seriozisht kjo? Dhelpra aty? Të pëlqen dhelpra. Si? Të pëlqen dhelpra. Të pëlqen dhelpra? Po. Po pse të pëlqen? Ç'është kjo lidhje me dhelpër në ty? Pse të pëlqen dhelpra? Se po më çudit. Nëse do mbash dhelpër, nuk do mbash pula aty. Apo ja? Po. Pra do mbash vetëm qenin, dhelprën, edhe pula s'kemi. Pastaj kemi dhelprën, kemi një tavolinë aty që ti do dalësh, do bësh pabet me dhelprën. Aha, po, me dhelprën. Tu është tina vjeshtës. Në çfarë stinë jemi? Vjeshtës këtu. Në vjeshtë. Po. Një dhomë timen. Një dhomë gjumi për veten tënde. Po. Një dhomë për dhelprën. Kaq mirë, më pëlqeu kjo. Ideja jote është shumë origjinale. Tjetër një prezantim tjetër kemi? Ju jeni vllajë motër? Po. Po. Kjo është dhoma ime. Kjo është dhoma jote. Po. E lyer me këto ngjyra të forta? Po. Po. Çfarë kemi aty te dhoma jote? Dhoma ime e kam lyer në jam bazuar te ngjyra roz. Po. Sepse është ngjyra e preferuar. Roza ngjyra e preferuar dhe përgjithësi vajzat gjithë roz duan. Është e vërtetë apo jo? Po. Roze duam dhomë? Jo. Elena thot të kundërtën, jo. Pse çfarë ngjyre të pëlqen ty Elena? E kuqe. Po mirë aty afër. Kam bërë disa libra. Po. Sepse më pëlqen të lexoj. Po. Kam bërë një televizor sigurisht. Sepse më pëlqen të shoh televizor. Po. Kam bërë edhe një kompjuter, një tavolina e punës, po, i thamë. Ke kompjuterin, sepse të pëlqen të punosh në kompjuter. Dhe këto janë objektet kryesore. Dhe një garderob të vogë. Kam bërë dy komodina. Po. Një për të lyer, sepse... Do lyesh... Që jemi goca. Me që jemi goca, do lyen buzët e tjerë. Edhe po, një komodin afer portretit që kam bërë. Po? Se kam menduar vetëm për vetën e vetë. Po, dhoma e vllajt, ku është tani? Na shpegon qik dhoma në ti? Ajo është dhoma jote? Po. Dhoma ime e dëshirës. Dhoma jote e gjumit me lyer me këto ngjyrat kështu pak të errta, nuk mua më duken pak të errta, ty jo? Më pëlqen. Të pëlqen ngjyrat e errta? Po. Okej. Okay. Çfarë ka aty? Tu kam bërë krevatin, kam bërë krevatin e ke bërë me shkallë? Po. Po vërtet që do hypësh dhe do zbesë shtërkon aty, e bën dot, e bën. Po. Nuk ke merak se nga shkalla, jo. Mirë. Do hypësh në kat 2 të flesh. Pastaj çfarë ka dhoma tjetër? Ktu kam kompjuterin, kam dhe librat, sepse po, të lexoj. Pra libra, kompjuteri dhe... që janë të domosdoshëm tjetër? Po. Kam bërë këtu veshje. Po. Kam bërë dhe një koltuk. Koltuk, do rish dhe një koltuk, se do lodhesh po, duke në kompjuter, e kështu do shtriesh në koltuk, po? Po. Këto janë? Dhe... Mm-hmm. Po. Kam bërë dhe... Po? Shudrit. Po? Dhe një... Komodin. Rrethit e mund të marrë me shumë dëshirë këtë pjesën e skenografisë, kostumografisë dhe presim që në maj, në 25 maj ne kemi një sfilat mode me punime të riciklueshme. Në 25 maj po, keni një sfilat mode me punime të riciklueshme sepse ky është viti i riciklimit. A kjo do të jetë shumë interesante po, dhe kam dëshirë ta shoh. Po. Sepse verë tjetër keni ardhur me kostume popullore, shoh që fëmijët janë ngacmuar nga këto punime edhe po, ju pëlqen? Kam filluar të lë të lirë, sepse shoh që kanë prurje shumë të bukura. Faleminderit, faleminderit dhe mbjell shumë të gjithë në studio. Faleminderit dhe suksese. Faleminderit shumë. Edhe ne të falenderojmë shumë Taketi për ftesën që na bën gjithmonë. Si se shikoni, këtu ku jam ndërruar jam me këto vogëlushe, të cilat janë veshur me veshje personazhesh të prallave, janë balerinat e vogla, shumë simpatike, por unë kam një mikesh, më ka ardhur për herë të parë në studio, ajo pëlqen të pikturoj, ka filluar të bie pianos, e tjerë, e tjerë, kjo është Helen. Kështu e ke emrin ti, Helen? Po. Mbi emrin e arova unë? Adhami. E pra. Helen, është herë e parë që ti vjen në studio këtu? Po. Të pëlqen? Po. Ashtu. Unë di që ty të pëlqen shumë të vizatosh, është e vërtet? E vërtet. A. Shumë. Shumë e vërtet. Ke bërë shumë vizatime, po mua sot më ke sjell vetëm një. Po. Të tjera ti ke në shtëpi? Tja do i sjell ditën tjetër që do vi. Okej. Ti këtu ke vizatuar, do ma shpjegosh, unë e shikoj dhe vetë, po ti mund ma shpjegosh më mirë. Mikrofonin ta mbajun. Çfarë kemi këtu Elen? Çfarë ke sjell? Këtu un kam bër një ujvar. E kam bër anash me disa pem, bim dhe lule. A, do më thën po kuptoj që ty të pëlqen shumë natyra Elen? Po. Është shumë bukur. Për shkakun ke qenë shumë në veri. Aty ku ishte ftohtë. Si ishte ai vendi, si quhej?
Poliveriut. E, ke qenë në Polin e Veriut. Pastaj ke bërë dhe udhëtime të tjera, po e shikoj unë di që ti mbete me valizhe ngritur. Mbete me valizhet e derat, aty janë të gjitha rrobat dhe ty të pëlqejnë udhëtimet dhe kjo është gjë shumë e mirë. Mirë. Ti ke bërë shumë piktura. Disa nga pikturat e tua janë varur dhe në përmure. Për shembull, unë di që ti ke gjyshrit në Tiranë, po ke dhe gjyshe në Pogradec, të cilët ne ti, domethënë mund ti përshëndesësh, se ata shikojnë atje në ekran. Mund ti te kamera 2 shiko atje dhe mund ti përshëndesësh, edhe mund ti puthesh me dorë po të duash. Dhe ata kanë një pikturë tënde, më duket. Çfarë? Kan plot. Kan plot piktura? Po. Çfarë ke pikturuar ti tek ato pikturat që ata kanë varur në mur? Çfarë ke pikturuar? Natyrën vetëm. Vetëm natyrën. E di unë që vetëm natyrën, po natyrën pogradecare apo natyrën tironse? Pogradecare. Çfarë ka të bukur Pogradeci, se është një qytet që ti shkon shpesh? Po, në liçenin. Po, pse duhet shkojmë në Pogradec? Pra do shikojmë liçenin. Po. Dhe klima është e bukur, e freskët. Mirë. Ndërkohë, unë di që ti, Elen, ke filluar të mësosh dhe piano. Po. Kush nga ju di ti bie pianos ose pëlqen pianon, këtë instrument ka i të bukur? E pëlqeni? Po pra, shumë fëmijë pëlqejnë piano, po ti tani ke filluar. Notat i ditë të muzikës? Notat? Do. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Pra, një duart rukitje shoqës, sepse sa të ka të luat, në të ta një njërë. Mirë. Ka mësuar edhe notën fa diezis. Edhe fa diezis, që unë se di, po këtë po them. Ti do mësosh pianon, do mësosh dhe në instrument tjetër? Aleksandri do... Vlaj? Po. Vlaj, qëfar do mësoj? Do mësoj kitarën. Kitarën, shumë bukur. Në i familje, të gjithë artist juve, se një palë gjyshëri ke artist. Do shtosh dhe ti, ti do t'i biesh pianos, vlaj Aleksandri t'i bie kitarës, dhe gjithë artist në shtëpi. Ka lezet kështu? Po. Ju e dini që është një rëndësi të madhe në përshkolla i vjetë projekteve që kanë të bëjnë me natyrën, fëmijët dhe natyra. Është kështu, e vërtet? Në shumë shkolla ka projekte për të cilat flitet, pikturohet, apo shkohet, dilet shëtitje, tjere tjere, apo flitet për vlerat e natyrës e kështu. Ndërko, do më pëlqente përveç eksperiencave të shkollave tona, të shkollave që ne kemi në Shqipëri, të dim dhe të kemi disa eksperienca se çfarë ndodh me shkollat nëndvjeçare, ose parashkollore, me ciklin e ullët, me kopshtet, çfarë ndodh diku jashtetit. Për shumë, sot kemi zgjedhur të dim të njemi me çfarë ndodh në një shkollë në Suedi. Në Suedi. Këtë gjë do t'na tregojë një shqiptare. Ajo është Aida, do t'a ndjekim me vëmendje, do t'na shfaqet këtu dhe ne do të komentojmë se çfarë do shikojmë nga tregimet e saj, çfarë do të kuptojmë. Përshëndetje Keti, përshëndetje të gjithëve, u quhem Aida. Sot do t'ju tregoj pak shkurt se si funksionon këtu shkolla, më saktë se si funksionon pjesa e kohës së lirë. Atëherë, siç e shikoni, unë jam e qisme. Tu në Suedi, ne fëmijët e kanë të detyruar që të dalin dy herë jashtë për pushimin e drekës, në orën 9:30 deri në 10 dhe në orën 11:30 deri në 12 është e detyruar. Siç e shikoni, këtu përpara kemi një ambient me shumë dhe, që do të thot fëmijët me të vërtet kalojnë shumë kohë me pjesën e të qenit të lirshëm. Zakonisht shkollat këtu përpara, shkollat janë të vendosura zakonisht larg makinave, larg ndërtesave që fëmijët të ndihen më të sigurt, por që patjetër një ndër gjërat që ne dhe u mësojmë është që fëmija të ketë përgjegjësi që mos të largohet nga shkolla.
Së pari e falenderojm shumë Aidën që nga Suedia na solli këtë eksperiencë në shkollën e saj. Mua më bëri më një herë përshtypje ajo që pash atje në oborrin e shkollës. Kishte lodra. Çfarë të bëri përshtypje? Kishte lodra. Kishte lodra? Po. Çfarë të bëri përshtypje ty Aidën? Tjetër? Mua më bëri përshtypje sepse ka 2 orë për pushimin e gjatë. Ka 2 orë, do të thënë janë 2 pushime të gjata. Do të pëlqente edhe ty të kishe 2 orë pushime gjata? Po. E kuptova. Klement, ty të bërit në një që përshtypje? Ajo që pe? Që ishte shumë i gjilbëruar se në shkollat këtu o borri. Çfarë të bërit tjetër përshtypje nga ajo çfarë pe atje? Shkolla ishte për bërë nga dheu. Nga dheu, pra në obor kishte dhe, dhe ti pe aty fëmi që gërmonin, që punonin në me tokën. Kështu? Po. Ke ndonjë mendim të bëri përshtypje ndonjë gjë tjetër? Janë po këto që than shokët. Michel, kemi ndonjë gjë për të thënë? Po. Aty kishte shumë fëmijë të vegjël dhe unë u habita si mund të punojnë fëmijët e vegjël me tokën. Si, pra u habite si mund të punojnë fëmijët e vegjël me tokën sepse ata ishin të kopshëve para shkollor dhe ti u habite. Nuk e di, në familjet tuaja ju bën vërejtje, sidomos mamaja, prindrit, mos se u bëre pis. U bëre me ve, bluza, tu bë pis. E bëre pis kanë atjeren. Ju bëjnë vretje në shpi? Po, po, si? Nga bëjnë. Ju bëjnë vretje? Po. Eden thot, ndo njërë po, ndo njërë jo, Eden? Po. Po mirë, si me ndoni u shmira po keq? Me këto që pam në këtu u shmira po keq? Duhet ju bëjnë vretje? Është mirë sepse kënaqemi edhe keq sepse i bëjmë robat pis. A, do me thënë është dhe mirë dhe keq, si t'ja bëjmë. Mirë, mua më duke dje ide mirë ajo që fëmijet duhet të mësohen që të punojnë aty me tokën edhe po u bën me veska, që pra duhet të jenë më të lirshëm. Kjo është ajo që mësojmë ne nga ky material që sapo pam. Është një vërejtje e vogël që mund t'i bëjmë ne të rriturve, mamave kryesisht edhe gjyshave që nuk na lënë rahat ndonjëherë që sepse po të shikoni dhe në Instagram edhe në rrjetet sociale shikoni fëmijë që futen atje në lutë fare, që bëhen pjesë i lënë, është janë programe në shkollë që futen në lutë të bëhen pjesë, apo jo se pastaj të pastrohen. Si? Si derkucët. Si derkucët. Mirë. Kemi një material tjetër të shojmë. Unë dhe Luisi duam t'ju them miru pafshim, Shqipëri, miru pafshim Keti. Ishte shumë kënaqësi që ndam me ju disa gjëra të vogla dhe duam t'ju themi gjithë fëmijëve që luani sa më shumë me dhe bëjni rrobat sa më shumë pis, sepse nuk ka rëndësi nëse mamat mërzite, rëndësi ka që ju të kënaqeni, të ndjeni të lirshëm edhe të shijoni natyrën. Pra si Shqipëri e Ketri e le femi. Miru pafshim! Falemderit edhe një falemderit Aida, falemderit Luiz. Luizi është i vogël, përpiqet të flisë pak shqip dhe më pëlqen shumë kur fëmijët që jetojnë atje shqiptarët, më origjinalisht i lindur atje, po të mësojnë shqip sa më shumë që të flasim dhe të kuptojmë sa më mirë apo jo. Ndërkohë, ashtu siç Aida që na solli informacion shumë të rrezikshëm nga shkolla ku është, nga një ditë atje, nga gjelbrimi, nga mesazhi i fuqishëm që fëmijët të lidhen sa më shumë me natyrën, kërkojmë që të na vinë edhe video të tjera të shqiptarëve kudo që janë. Fëmijët e tyre mund të na përshëndesin, mund të na dërgojnë video nga dhe momente përshtypjet që kanë ata në jetën e përditshme. Vazhdojmë me diçka tjetër sepse jo vetëm në Suedi, ne kemi fëmijë tan, disa i kemi edhe këtu në studio, si për shembull Eden, Ajmesa, Arguri dhe jo të tjerët, të cilët e kanë atë lidhjen me tokën, e kanë atë lidhjen me natyrën. Ndjekim një material tjetër. Përshëndetje miq, sot është dita tokës dhe me vullnetin tim ti vendosëm të mbjedhim disa lule. Lulja ime quhet Karapin, kurse lulja ime quhet Begoj. U tani do t'ju shpjegoj veçoritë e lules, rrënjët, gjethet dhe petalet e lules. Ja se ki heqe nga vazoja e vogël dhe ta vendosë të vazoja e madhe. Ja duke e vendosë këtu sepse kishe hapur një kopë që pari. Pjedhën dhe pak dhe dhe pak ujë të pse lulja dhe ujë. Shpresoj ta keni ndjekur këtë video dhe ju jap një këshill që mos të kputni lulët sepse lulët janë shumë të bukura. Thank you.
Kështu ka lezet vërtet bukur të lumë të Armesa dhe Argun. Faleminderit. Na sollët një video të bukur që e keni realizuar vetë dhe mua më pëlqen. Ju keni thënë që doni të bëheni edhe prezantues, edhe gazetar dhe shumë mirë që na sillni her pas here video të cilat kanë mesazhe të rëndësishme. Lule, ti kishe zgjedhur shumë mirë, ti kishe zgjedhur karafilin? Po. Po ti? Begoj. Begoj, të pëlqen vërtet? Po. Shumë bukur edhe vërtet edhe ju dukeni të bukur si lulet. Faleminderit. Dhe mesazhi yt që do ta përsëritësh edhe një herë, cili ishte mesazhi yt për fëmijët? Që të mos i këpustin lulet. Asë njëherë, sepse ata lulet ato në zbukurojnë. Në zbukurojnë. Bukur. Do të vazhdojmë me diçka tjetër. Ku është Balta më ëmbël se Mjalta në Shqipëri? Përshëndetje. Sot unë jam në rolin e gazetari, se ku kam ardhur, ja të regoj tani. E janë. Ishe gjithë si dhe të veprëm një për të njërë një lullë? Njërë një lullë, ne do të veprëm një të në mirë, pasi të në pregatitë të tokën dhe në leja dhe të re. Në stanca të barabarta, gjallë njëra tjetë. Njërën lullën, njërën pak lullë, pa dizën pak që andimojnë në zërë. A jeni gati të shohen? Gjitha gjë u faleminderit, që jemi herën tjetër. Në e dhe. Bukur, edhe si e ndjen veten, mirë që na tregove këtë material? Po. Po? Të pëlqen të bësh gazetar? Ndoshta akoma nuk e kam menduar, e kam për të ardhmen. E ke për të ardhmen, unë nuk e them për të tashmen, po ti vetë dole atje dhe thej që unë sot jam në rolin e gazetarit. Do me thënë, të pëlqen që herë pas herë t'jesh në rolin e gazetarit? Po. Unë të ftoj ty, ju që jeni këtu sigurisht, edhe të gjithë ata fëmijë që po na ndjekin, nëse duan që të jenë në rolin e gazetarit, ndonjëherë të na sillni video të bukura, kështu si këto videot që sapo pam tani. Po kemi edhe video të tjera. Do t'i shikojmë? Po. Dhe ky është Pepper and Poppy, ky han sallata, karrota, çmështore. Ky ka edhe një bebë të vogël, është bebi i Popit. Në kotën lirë unë luaj me të dy. Pse e mbante, si mendoni ju? Nuk e gjeni dot, po hajtë thoni një. Sepse e do? Jo, e mbante lepurin e madh, sepse lepurin e madh kishte disa bebusha të tjerë për të bërë. Prandaj, këtë e di unë se ma tha mua. Shohim një tjetër material. Përshëndetje, unë jam Fleas Gjata, jam 12 vjeç, nxënëse në shkollën Ibrahimi. Na mua më pëlqen natyra dhe sa herë ka mundësi kujdese për bimet dhe kafshët. Sot do të tregoj vezët që kam bërë pulat e mia e ja ti mdedin bashkë. Kjo është kanistra që ne do të mdedin vezët. Që ne nuk duhet ta marrim asnjëherë. Këtu janë 10 vezë. Unë do të rregoj sjukën me zojtë e saj sapo i ka çelur. Ky është Zogo. Tu kemi disa qep. Ne këtu do t'i prerim plerin. Tani do t'i pashiste. Tani do t'a uisim. Tani do t'a uisim.
Edhe Klesi dhe Amjo Duart Rokiti e përgëzojnë për punët që bën, duket që qenë ka shumë me ngarkuar, bë ka shumë punë, mori dhe vezët, sa të mirë ato vezët e freskëta, apo jo Eden? Ka lezet vezët e freskëta? Po. Mirë, nuk kuptova atë vezën e fundi, pse nuk e mori, që tha këtë vezën ne nuk do të amarim, nuk do të amarim, ishte një vezë në fund? Sepse atë brënda e zoku. Ja, e kuptoj Armesa, unë nuk e kuptova që vezën e fundit nuk e mori, mori vetëm ato 10 të tjera të fresta. Dhe pastaj, vazhdoj punët, ajo prashiti tokën aty, sepse do mbilte qep, qep, hudhra e tjere tjera, tani ajo është nxënëse në shkollën Ibrahim Hima, dhe unë di që atje zhvillon vazhdimisht projekte, ku përfshien fëmijet për të bërë sa më shumë punë në lidhje me tokën, pra të mësojnë, të rinë pranë me tokën, të ndjelin, të rinë pranë kafshëve, lepujve, lopës, etjer. Do të kemi të tjera video në programin që vjen, iftojmë të gjithë fëmijët, të na dërgojnë video interesante për jetën e përditshme, për çdo gjë që atyre mund t'ju bëjë përshtypje. Do largohemi tani, do ikim, do takohemi përsëri në emisionin tjetër. Mirupafshim, mirupafshim, faleminderit që na ndoqët, mirupafshim.